Përshën ditë jesh, përsoj qeni mirë. Ne sot do të bëjmë një tour bashkë me guidin e Hotel Adriatikut. Edhe... si u ka më folë. Do të bëjmë turën në qytetin e vjetën Durrësit. Tani ndoshta shkojmë edhe në Tiranë edhe në Kruj. Edhe do t'i marrëm me veti dhe me bo një vlog. Përsoj që ka me qenë kaqe interesant. Edhe shpresojmë që ju pëlqen. Ku jemi? A jemi në Miami apo në Durrësi? Hej, mami! Do me gjithë! Halo, ne! Paraisa! Përshëndetje! Ti më falë beeindruckt. Let's go first. So creepy, grave dhe kënë shumë. E tash kemi më rrinë në Kruje, edhe jemi ka shkojnë me një për shpil të shejtë, kemi bli qira, cëllat dojmë i lëdhejës tani. Edhe dojmë marë ujtë të shejtë për me pi, është shumë shëruës, ka pas mrekullime atë ujtë, kështu që edhe na do të përvojmë. Këj vend për besimtar është shumë i shejtë. Vezin qira, ka pas invalid njërës të smurë shumë, cilët kër kanë vezë qiri këto edhe kanë pi uj prej këti vendi, janë shëru. Edhe ka sjell harmoni, ka sjell dashurinë, familje. Kështu që edhe na, për se cilin, është një blej ka një qirë. Edhe, ndonë i vezë qirët. Artina! Ai dhe me vezë qirin, zamër.
Kuzin je ti... Unë gjemani është... Ta është dojmë shku me Hunger Pack Book, sipse edhe qikat i ka marrë mija dhe njeve. Edhe jemi ardhe mirë se është shumë shumë bukur këtë në kruj. Me një pa mjë të i për bukur. Këtë dëra këgore? Qështë, ti mund me në tjetë diçka me Hunger? Kjo restoranti këtu është Hotel Panorama. Në të vërtet e pas ka një panoramë këtu në pa te i për buku. E tjena që atë dojmë shku ma vonë, ma si ta në buk, edhe dojmë i bo dojnë gjëzime te i për të bukre, si ne për videoklipi për i këtu. Dea, a dojmë shku të një dhe të natje, lartë të Skënderbeu? Okej, ju. Që të ka bli i babi ti këtu nërë? Kanë zaj kamires që atë një të? Mi! Kemi paka shote që atë në lëkatë? Po, tavë dhe ju. Po, ajo në ka pripozua. Dija, që ka dënë më hongër ti? A dënë e makarona? Ha? Po? A dënë me soze? Jo, kjo mërët në shumë. Kjo shumë rekullushme. O, të pa që me jetë. Si jetë? Falimderit, falimderit. Unë është gjë kam pat, jem dur, s'kini shkuet. Kërët, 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 e s'kini shkuet. Mirë shumë. E para punës, gjësë kam shkuet edhe më këtë e përgjigje. Du me thonë që një mami e mrekullushme. Mashallah. Sinqerisht, jo se jeti këtu, është shembull, ti mësësh fëmijës, anglisht, gjermanisht, shqip, halla. Mashallah. Faleminderit. Unë nuk e di. Kusht të pëlqen? Të pëlqen kjo? Çka po don? Do të jap lidha të ri ty. Hajde, hajde zgjat lidha të ri. Hajde. Hajde zgjat dhe ti vesh. Hajde do ta marrësh të ri. Do ta marrësh të ri pa përdor fare. Do ta zgjat këtu e do kshu. Kafe e do kshu të zez. Unë duhet stah. A shoh të pëlqen black, pëlqen ty? Stah. Aha.
Aha, bravo, shumë mirë. Bravo, mirë atë. Faleminderit. Të lutem. Të lutem. E sa të? Në, në mamë. A të pëlqe? A të pëlqe për gocë? Po, të mirë. Bravo, edhe ka. Ua, sa bukur. Bravo. Sa unë kam pa atje. E ju ndjek? Deja. Mami, babi, Deja. Ne tim këtë e unë shokë këtë ato video. Êshtë për e marë shembol. Jo se i një këto, ty bravo të shokë. A shere. Dhe, për mu e shkënajsi një heshtë të shokë këshu afer. A dhe për mu e shkënajsi për të shokë këshu afer. Unë nuk e ti e sinqerisht. Hajde me lutë se unë e kam unë e kajë. Oke, ka qërë. Do me lutë tash. Një japë një gotë një. Edhe një afton një busjeshe, 3, 2, 1, perfect. Falimin falim shumë. Qashko! A për shë, hajdo një vitë se bone e erë dhe këtone 25 vjetë, njëra parë. Ta është në hime në muzeo, në muzeo komptarë që që kësë rjetë Skënderbeu, edhe do të marrë një tour, vend shumë shumë i bukur. Njerëzit shumë të mirë, shumë të cilë, shumë respektu, shumë fantazi. Vecë shumë dzej, po. Muzeje kushtohet heroj tonë, Gjergj Kastriotës në Beo, që uthoj që luftën kundër Osmanëve për 25 vite. Në nëtheqin e ti vendin nuk është pushtuar, kjo nejve ne interesonë. Por luftët cilën e uthoj që Gjergj Kastrioti u përdhe penges për Osmanët, që rëkoni që nga Shqipria të pushtohen vendet tjera të Europës, pra ka meritat në shkallë ndërkombëtare, është njohur si një ndër figurat kryesore të historisë botërore të shekullit 15. Është i dyti person në botë mbas Napoleon Bonapartit, si personi rreth cilit janë shkruar më shumë vepra. Në të gjitha gjuhët e vendeve të Evropës është shkruar për të. Po dihet sen, ku shkon